Zuckerberg! Çka kam bërë, ma? Si kem bushur me lulatë? Po e kishe vënë ti në dollap, pa të thash gjithë kjo vazo e bukur të kishe mami, pse mos ta vëmë në tavolin? Po nuk është vazo, më është termus. Mbaj mend na ka sjell një rdaja nga Austria një të ktill, e mbushnim me ujë ngrohtë dhe e mbanim në bark, poshtë batanieve tërdimrin të kishe mami. Mami, është termusi që përdor unë për të vënë çajin tim në jellofit. Pse e smur? Jo, është çaj detox. Je smur? Po jo, me mami nuk pije çaj vetëm kur je smur. Po çfarë është kjo detoksi? Detoksi është procesi pastrimit të toksinave që marrim çdo ditë. Se mos je smur me të kishen mami? Moj mami nuk jam smur, është thjesht një çaj i mirë dhe i shishëm që m'pijet, kaq. Po ti çe bleve me të kishen mami? Neve kemi 4 pako që na e solli Zyberi nga Delvina. Shiko, ky nuk është vetëm një lloj çaji, është një si tip bashkim i bimësh që ka secila nga një funksion të ndryshëm. Do të thon ky qen ka kështu si biçim si çaj turli. Se nga i gjen këto krahasime, do me thënë nuk e një zot e di. E po, lëdhja mamit këtë termusin, se duket bukur aty mbi tavolinë, pije me bidon. E po si ta hedh në bidon edhe ti në qafsh tani, gjithë ai termus është bërë për atë punë, që ti dhe çaji atje, të mbajti freskët, ta tregon edhe temperaturën si për të kapaku. Të freskët? Po pse që ka kështu si frigorifer pa prinskja? Jo, nuk është të thëmë frigorifer, është edhe çajin e ngrot, e mbatë ngrot. Po kush e di, ishte shumë shtrejt kjo? Jo, pse? Po porositë edhe një për mua. Po pa tjetër, moj, ta porosisu në Instagram kur të duash ti edhe pas taj e fillojmë bashkë. Në fillojmë bashkë, bëjmë një dietë detox të dy bashkë edhe të shojmë pasaj rezultatë. Jo, me të keqen, mami, qajin mere ti, kurse mua më lërë një nga këto termusat që të vëllullet brënda, se shisa bukur duket.